shikojmë gjithë Eros Gezda, Eros Mimrëma, si të kam? Shumë mirë. Mirë, a? Gjithë jemi mirë sot. Gjithë jemi mirë. Super. Një atmosferë, e para punës atmosfera ishte jashtëzakonshme, ishte knaqësi thjesht në stadium. Tani çunat dhan futboll të madh dhe me Polonin nuk fitojmë çdo ditë. Ishte një ndeshje shumë shumë e rëndësishme. Lejtarët dhe gjithë ne kemi ditur peshën e kësaj ndeshje. Zërë maksimumin, zërë maksimumin e kësaj, dhe tani jemi shumë afër. Kush pëlqeu më shumë nga lojtarët vetë që the? Ramadani. Ramadani, ha? Se ka luajtur te Partizani, prandaj ishte jo, se jo, vetë Partizani. Jo, për atë, po ishte me vërtet. Gjithë çunat luajnë mirë, po ajo grinta dhe lufta e Ramadanit me vërtet më kalon. Goli i Hasanit. Goli i Hasanit ishte, nuk di s'kisha pa në herë një gol i tillë. Nga ajo pozicion. Asun, si ishte si silur kështu. Gjithë stadiumin apo pasoj. E bëri edhe një herën tjetër kështu. Duket e ka marrë dorën atë pozicionin. E po, e bëri me Moldavin, përsëriti kjo për mendimin tim ishte shumë herë më e vështirë kjo, po ishte një super gol. Me ca golet e Partizanit prapë kombëtare. Falenderoj. Okej, Eros Gëza.